Në haka nisur të zhvillohet procesi gjyqësor ndaj ish drejtuesve të UÇK-s dhe udhëheqësve të Kosovës, duke bërë që vëmendja të përqendrohet në këtë moment kritik të historisë. Ata janë thirrur si të pandehur në gjykatën speciale të Hagës, ku akuzohen për krime lufte. Kryetari i klubit të shkrimtarëve dhe artistëve Durrës, Nikola Spathari, në një intervistë për Adrianet, thotë se në këtë proces po gjykohet viktima dhe jo agresori, duke cilësuar të diskutueshme edhe mënyrën se si po veprohet nga gjykata. Po kështu, përcaktimi si një grup kriminal i këtyre luftëtarëve, për studiuesin Spathari, është i pashembull. Në radhë të parë, duhet të themi se po gjykohet viktimën, të vërtet, dhe nuk po gjykohet agresori. Serbia, në atë kohë gjatë luftës, ka ushtru një genocid të paparë me popullin e Kosovës. Unë atëherë kam qenë sekretari i Shoqatës Kosova dhe kryeredaktor i gazetës së saj. Dhe kemi prit, kemi strehu mbi 150 familje sa atëherë ishe në Shkodër, dhe kemi filmu 12 orë intervista që vërtetonin genocidin serb të të mërshëm të mbi popullin e Kosovës. Përveç shpërmulljes që ishte shumë tragjike, po kishte vrasje, kishte përdhunime, kishte që intervista dhe këto 12 orë filmime ja kemi dërgu Tribunalit Hagës. Tani lufta, natyrisht që në luftë shkohet edhe me luftu, edhe me vra. Por puna është që me izbatu ligjet e luftës. Dhe nuk ka gjatë keqe, nuk ka në gjatë keqe, si kur të bashkë normalisht, dhe më thanë të kalonin edhe në gjyqë, dhe të mërnin pa fajsin ose fajsin. Por mënyra se si u organizu kjo Tazam, presidenti i Kosovës, duke shku në shpinë e bardhë me bisedu për çështën e marrëveshjes Kosovë-Serbi, i komunikohet akt akuza dhe kthehet natyrisht zëvendësohet. Po kështu, një farë presioni se kanë kalu 20 vjetë dhe arrestohet Jakup Krasniqi, ish kryetari i parlamentit të Kosovës dhe i shkohet në shtëpi, i bat 8 orë, 9 orë represalje në shtëpi, kontrol, anej e këne qarë do gjimë në shtëpi të ti pas 20 vjetë, edhe në qoftë të se, a i ishte fajtorë. Dhe më tha, në mënyra ose metoda se si po vepron ajo prekuroria dhe ajo gjykatë, janë shumë të diskutueshme. Absolutisht asnjëri prej këtyre nuk ka thënë që unë nuk shkoj edhe nuk jap llogori për çfarë është bën. Pastaj problem shumë i madh është tjetër se po i konsiderojnë si grup. Më thanë po e konsiderojnë shtabin e ushtrisë qëlimtar të Kosovës sikur është një grup kriminal. Dhe kjo është e pa shembull. Domethënë nuk mund të jetë një, sido që të jetë, nuk mund të jetë një shtab i luftës krejt kriminal. A krime konkrete dhe mund të jenë bërë individuale dhe se i cili jep llogori për atë çfarë ka bërë. Por mënyra kështu se si merret në grup, dhe thotë këta janë një grup i strukturuar bile kriminal, kjo është pa shembull. E di gjithë bota se Serbia ka bërë krime në Kosovë, thot shkrimtari, që beson se udhëheqësit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës do të fitojnë pafajsinë. Veta Shqimthaçi e ka aprovu këte, bashkë me kuvenin e Kosovës, por e kanë aprovu si gjykatë, dhe më thanë, dhe gjykata e prokuroria ka të drejtë me marë ato persona, ata njerës cilët kanë ba krime gjatë luftës. Dhe nuk e kundërshton as kush këte, as Kosova, as ata vetë se kanë kundërshtu. Por metodat se si po veprohet, janë kështu. Pastaj mos më lënë, thot një fjalë, mos më lënë me ba krasime. E din tanë bota që serbët kanë ba krime të jashtë zakonshme në Kosovës. Përdhunu gra, vra,
prej paramilitarë të tjerë të tjerë. Dhe po thuj se sa është nuk kërkush. Edhe Milošević i vdiz vetën atje, nuk u dënu. Pra, ata që kanë qenë në kryt të ushtërisë të Miloševićit, janë ende sot drejtojnë ushtërinë atje në Serbi dhe asjeni s'ka dhanë lëgori. Pra, kur themë mos më letë bëjnë krasime, unë jam dakord, më po shkoj edhe këta që janë viktima, po shkoj me dhe po se ishala edhe me sigurit do dalin pa fajshem, se nuk ka asni kuptim, ma do menja mua. Por, a është i pavarur këtë proces? Nështë është një diska që me një farë dhoj balancimi që i kërkon në Evropa me babë, nuk mund të gjykoj të aman, por nuk është e drejt kjo, do më danë se kur nuk mund barazohet viktima me gjelatin. Viktima mbetet viktim gjithmonë. Nështë është një metodë, një farë balancimi me pajtu gjasnë, po kështu nuk pajtohen gjasnë. Duke kësër vështrimi nga piknisja këti procesi, spasarje vë theksin të përfundimi gjykimit që do t'i japë pafajsin luftëtarve të ushtrisë qlimtare të Kosovës. Unë besoj që do fitohet pafajsia sepse me 100% unë gjykoj që janë të pafajshëm. Më kuptonë, sepse e di si filloj kjo gjykata, filloj me atë e shpine e verdhë në matë. Se si mund të gjykoj që hiqin organet në një shpi fshati atje, që ne Shqipëria hala në për spitalet tona, matë mira në që të usë e tjetër, alas ka rrit me marë organet e njeriu dhe me transplantu e tjere tjere, atys besohës që janë marë organe edhe janë shite, janë ba. Pra aty ka fillu dhe për këte bile kjo ka kënë arsyja për me kriju gjykatë, arsyja e parë me kriju gjykatën, raporti i martit aty. Mirë po, në dëvërtet, ajo doli flusk, sepse ishte flusk. Edhe po të thoshe për në Tiranë, edhe nuk e besot e njeri, jënë matë atje në një fshatë, në një kulë malësora atje se hishën organet dhe tjere. Përse për këtë qëndrimit të politikës shqiptare në lidhje me këtë çështje, studiuesi Spathari thotë se interesat partijake po vendosen mbi ato kombëtare. Politika shqiptare dënë me nxerë përfitime, se i cili prej këtyre kërkojnë me nxerë përfitimet e veta. Dhe më duket që ma te përshikojnë interesat e veta edhe flasin në të mënyrë si që kanë interesin e vetë. Azam, ishala po gjenja me thanë për opozitën, ose ishala po gjenja me thanë për qeverinë. Dhe me thanë me shfridzu këte punë në favor të zjedheve që i po vinë. Dhe kjo nuk me pëlqenë. Nuk me pëlqenë. Në fakt në këte rast, si në të gjitha rastet, kur është qështje që bahet komtare, duhet bashkohen opozitë dhe të kemi një frontë. Ne, për ironit fatit, këte partit politike tona nuk po e bajnë asë njëherë. Ma dje dhe edhe kur është votua jo qështja e organeve, kur është votu në këshirë në Evropës, këtonë të kanë votu pro. Gja që nuk është. Pra, këta shikojnë interesat partijake ma te përse interesat komtare, kur vjen puna për zhjede, për kështu. Shkrimtarin nuk është e të largë ditën kur bashkimi kombëtar midis dy shteteve, Shqipërisë dhe Kosovës, do të shndrohet në një fakt. Duhet të shkrojmë drejt bashkimit të kombit. Dhe kjo, për mendimin tim, nuk është shumë e largë edhe pa fund. Nuk është shumë e largë, dhe me thanë, edhe pak shtete që ta njofin Evropian e Kosovën edhe atëherë është ndorën e dy shteteve tona të Shqipërisë dhe të Kosovës që mund të bajnë një ashtu si që kanë balë e kombët tjera, ma fështirisht e mu bashku Gjermanit. Pa luftën e ushtrisë qlimtare të Kosovës, Kosova nuk do të mund të afiton të pavarësin, deklaron poeti Spathari, që gjatë gjithë bashkëbisedimit nuk e fshehu besimin dhe optimizmin që gjyqi në Hagë do tjetë një tjetër provë që Kosova është në anën e duhur të historisë, duke qënë e lirë dhe e pavarë. Po mos të organizote UÇK-ja, Kosova do rritë edhe 100 vjetë në Serbi, sepse edhe Evropa, edhe bota aktivizohet kur prishet qëtësia.
dhe u prish secila. U desh se bepi pra më u kriju ajo ushtria qëllimtare e Kosovës me qëllim që të tundet e Evropa, tundet e bota, dhe u tund bota. Dhe që shansi i malë që Serbet nuk e firmosen Rambujen dhe Kosovarët e firmosen. Dhe kjo që shansi i pa diskutushëm i Kosovës, që atëherë NATO-ja dhe Amerika vendosin me bombardu Serbinë dhe arritëm në pambarësinë e Kosovës.